shkuar. Kush është më intrigante aty brenda? Janë shumë. Si është për shembull Eglën? Si është Eglën për shembull? Egla është për shembull Egla sa u fut aty që e hoqi një minus 20.000 euro çmimit. Për çfarë? Po një tek të Eglës dhe nuk e pranon atë që e bëri, sepse aty ishte një tek e Eglës e cila hyri me një qëllim, u përgatit. Edhe përgatitje e ka bërë Kastile, e thoni ju. Po patjetër, e kishte përgatitje për të ngacmuar, momentale e kishte, pa. Sepse Egla është një aktore shumë e mirë dhe dinte aktroje. Aktrimin atë që e ka. Por ajo e bëri atë përgatitjen momentale në moment. E mendoi me veten e vet dhe se çfarë do të bëj, të gjitha i analizoi mbaz vetes vet, me trurin e vet, duke pyetur dhe kthyer përgjigje vetes. Më fal, apo e përballon si jeshin ju me syrin e psikologës, po e përballon Egla psikologjikisht këtë lojë apo Egla ka momente që del nga vetja, si e shihni? Egla del ndonjëherë nga ana psikologjike. Ka patur një debat shumë të fortë me Franceskën, derisa nuk janë kapur fizikisht, ka patur debate të vazhdueshme me Gracianon, madje në rrjet i është mbushur me ofendime nga Egla, me kthim përgjigje nga Graciano, shumë e kanë le të themi gozhduar Eglën. Egla thjesht Egla do më thënë ka një personalitet shumë të fortë, cila aty në atë loj ajo është shumë e mirë si lojtare.